Në konviktet është fut me dhunë kryetari I opozitës. Për që fut është me dhunë konvikt dhe para punës? Jo, s'ke drejtë. Se po ashtu I bie që çdo lacë, çdo rrugaç, çdo trafikant futet dhe të shkojë ke secila dhomë gocash për qefin e vet të futet nëpër konvikte. Unë kam qenë student në Amerikë, si u fusë këtë në konvikte? Unë jam lider I opozitës. E çfarë pastaj? Atëherë po kur vi lacë I radhës dhe të futet nëpër konvikte? Domethënë një njerëz që sjell autoritetin dhe shkon zihet me pastruset e konvikteve. Dhe kur s'ka mentalitet kryetari I opozitës, që I rre menja se mund bëhet kryeminist me zero shanse që ka, Imagjino çfarë ndodh me disa të tjerë që s'kan as shkollën e tij, as shtëpinë në Holland, as shtëpike vilat periferike të Tiranës, as pasurinë e tij, çfarë mentaliteti mund të kenë. Kështu që kjo është betejë emancipuese. Nga lideri I mavrive në opozitë deri tek ati që I shpëton Gelana, që nuk e bëjmë dot vetëm me polici, por do duhet që të punojmë me mentalitetin.